Nëse të dimin e kemi bërë bazuar njerë mbi rajonin për të parë se si krasëmi ne për të njëtat taksa dhe për të njëtat norma tatimore dhe pastaj edhe si është e shpërndarë bërënda Shqipëris bara tatimore në për bashkit e vendit për të parë këtu dhe efektin e taksave vendore që tashmë luan një rol të madh në jetën e familjarve dhe në jetën e biznesit. Përsa e përket Balkanit, ajo që përmëndu me të drejtë nga të dy kolegët, ishte e tilë që tre vënde në Balkan mbledhin më shumë se sa Shqipëria, Macedonia apo dhe Kosova. Dhe këto janë Serbia, Bosnia dhe Malizit, të cilin mbledhin deri në 36.1% taksa në raport me prodhimin e brendshëm bruto të secilit vend. Ndërko, shpërndajnë edhe më shumë, se këtu fillon magjia e të mbledhurit shumë, si e shpërndajnë dhe shpërndajnë më shumë për politika sociale, pra për pensione, për mbrojtje sociale dhe kuptohet edhe për shpenzimet të tjera që lidhen me natyrat e investimeve. Dhe natyrshëm nuk kanë dhe borgje të larta, parasysh se arrin të mbulojnë me tardhot e larta që marrin dhe evazioni tatimor apo informaliteti, më saktë pasi evazioni fshihet brenda informalitetit, është në nivele të paktën me 10% më poshtë se sa Shqipëria, 10 deri në 15%. Ndërkohë Shqipëria mbledh aktualisht taksa, tatime, tarifa, pra të gjithat natyrës fiskale, të 25.8% e prodhimit të brendshëm bruto. Dhe 28% janë gjithë të ardhurat e bugjetit, përfshirë të dhe ndima dhe ato që janë të ardhurat jo tatimore që vinë nga tarifat e institucioneve. Bazuar mbi këtë lloj barre, Shqipëria është në vendin e parafundit për barrën më të lehtë. Gjë që nuk është gjë e mirë për arsye se kjo barre lehtë përkthehet në shpenzime më të pakta për ato çfarë janë pensionet të tanishme, jo vetëm pensionet, por edhe shpenzimet e ndryshme për sektorët ekonomisë, të cilët duhet të rikthejmë pastaj në efektivitet ekonominë. Nga ana tjetër, pjesa e asaj se si është shpërndar barra midis taksave, neve jemi të ngarkuar më së shumti me taksat e punës, ku përfshihet tatimi mbi pagat dhe kontributi sigurimeve dhe me taksat e konsumit të cilët i paguan çdo qytetar dhe tashmë kjo dihet. Dhe kjo tregon strukturën e ekonomisë tonë e cila është ndërtuar jo mbi prodhimin dhe jo mbi atë çfarë duhet prodhimi të shprehet në eksport, por mbi importe, mbi shërbime të cilat në vetvete e rrudhin dhe mpakin tregun, nuk janë aktivitete që gjallërojnë apo të diversifikojnë ato lloj vende pune, pa po flasim për tregun e punës, të tilla që të mbajë brenda rinin, të mbajë brenda vlerën e shtuar dhe të japin një efektivitet konkurues gjithasaj çfarë quhet treg në Shqipëri. Natyrshëm që ne me këtë situatë që jemi, do vazhdojmë të mbledhim kështu për arsye se e tillë është ndërtuar ekonomia ku 85 deri në 88% janë të vetëpunësuar dhe bizneset vogla dhe shumë pak bizneset të mesme. Pasi tashmë vim të barra e taksave, çfarë vjen? Barra e taksave duhet ishte e tillë të mos ndërhynte në vendimarrjen e individve, profesionist këtu, apo bizneset vogla. Pra ishte e fundit, si të themi, pasi të ishte krijuar një ambient biznesi i tillë të ishte konkurues. Dhe s'dua të them këtë, janë një gamë e madhe e të ardhurave që lihen jashtë me qëllim apo pa qëllim, me pa aftësi apo me aftësi të caktuara, pa u taksuar dhe sapo u deklaruar që tatimet e qirave familjarëve janë lënë që ata të gëzojnë në dy ditë të mira më shumë. Po ndërkohë nuk ka asnjë të drejtën që të lërë qoftë edhe një lek të vetëm në çdo cep të Shqipërisë pa e mbledhur ashtu siç përcakton ligji. Pra, çfarë dua të them me këtë? Rreth 6% e prodhimit brendshëm bruto janë bërë çoka në vite, jo vetëm në këto 10 vjeçar, por edhe më përpara në TVSH. Dhe kjo është 6% që i mungon të ardhurave. Dhe në qovë se do i vëmë atë 26% që i përru mblakosim të barës, i shtojmë të 6% që në qokave, kuptot që në do venim automatikisht në rastin e mbledhjes të tyre, të 31%. Për jashto këtu tashmë edhe pjesën e informalitetit bashkë me taksën e korupcionit e cila nuk është hequr, por në mos ka qëndruar në vënd mundet, dhe të thëritur nga që shikojmë nga perceptimi, natyrshëm që neve jemi me këtë barë të fiskale të ullet, e cila pastaj si bëhet, do e shpëndaj në mënyrë a priori atë që tha Klodi, jo të drejt, pra, me perceptim, pra nuk ka një analizit mirë fillë për gjithë këtë që po themi. Pra, syrë se po të marrë një rast, pa u hyrë në hak, kategorie artistëve atyre që prodhojnë, janë po thuaj se endet jo të taksuar sa duhet, apo shumë e shumë kategoria po burime të ardhës. Nga nga tjetër, ka rezerva fiskale për tatimin, jo vetëm të kapitalit dividendit, pasi a i është tashmë i pa kuptim se rria ashtu, se nuk po performon, nuk po jep të ardhura më shumë në bugjet, por dhe tatimi nga interesat bankar, nga qirat, nga
bizneset që janë shumë fitiprurse, të cilat duhet tatohen në mënyrë progresive, për arsye se progresiviteti pikërisht në momentin kur ndërpritet krijon këtë lloj deformimi siç ka krijuar tu në tregun ton. Thënë ndryshe, në analizën që kemi bërë, neve nuk jemi duke performuar njësoj si këto tre vendet e Ballkanit, të cilat duhet të jenë vende që ne duhet të marrim modelin e administrimit, pasi një pjesë e madhe humbet dhe nga administrimi për shkak të atyre që përmenda, korrupsionet dhe elementet të tjerë, të cilët janë më të ulët në këto vende. Pra të gjitha këto çfarë neve i kemi të shpërndarë në indekse të ndryshme, Shqipëria i ka të përkeqësuar dhe këto reflektohen pastaj